69 vjeçari Aslan Shuli nga fshati Grabian i Lushnjës nuk është veshur kur si dhëndër, edhe pse është martuar 18 herë. Martesën e tij të parë e ka lidhur kur ishte 18 vjeç, kurse të fundit 44 vjeç. Jeta e tij nuk ka qenë as pak e lehtë për shkak të gjendjes së rënduar ekonomike. Shumë gra kanë preferuar të ndahen prej tij. Nga i ke pas bashkëshortet? Nga Vlora dhe në Lezhme. Zonjat ndashin nga ekonomia, patën në një moment gjelozije që undave me to? Gjelozije, pa dalë të njëse, pa meresh me tjetër. Të kanë trastuar? Po pra, është punë. Kua kuptove ti që të rrëtë? Po si, si s'kuptohet njëri, s'kuptohet femra. I rrilarkë burri dhe. Nga këto 18 gra, ndo njërën e morë me dashuri? Po me dashuri kam ma gjashtën. Në gjendje civile, sa herë e martuar? Me gjendje civile unë kam 12, 6 kam e këshu pa gjendje civile. Dasma ke bërë? Jo, unë kam marrë këshu. Janë batë më ndemrat? Dashurje pa, e para fare ka qene Smaja nga Gradishta. E dyta? Lëvdije. E treta? Nuk maj me ndonë, vetëm e emrën e kësaj që kam shpi. Si e ka emrë kjo zoja gjithë? Dashurje, kam 25 vjetë me këta, 24 vjetë. Nga 18 gradë, kush ka qenë me bukura? Po me bukura e gradisë ka qenë e para. Më punëtore, kush ka qenë nga gradë? E të leva. Po si i bëje për vete? Po ja, la fosë me te, i mush pak ajo pak unë, mush e mendjen. Martohesh? E që e shpi. Martesa me shkurëtër? Kumbajnë menda to, borë dhe ato një 6 muaj në i vitë. Vetëm ajo në qyteti Stalin kanë lejtu 7 vjetë. Si ka pasi e mërë? Berta. Përse iku pas taj? Po ikën kërë në rëmuj se muarën ata e vranët. Dashurin e ti të vërtet Aslani i gjeti 25 vite më parë, gruja e 18 që ka emrin Dashuri, i ka dhënë familjen që a i kishë ndërruar. Aslani thot që është bërë baba 5 herë, ose të paktën, vetëm 5 fëmi e ka njohur atë si baba, të tjerët ka nikur me nënat e tyre, që kur ata ishin ende të mitur. Aslani dhe Dashuria jetojnë vetëm me 100.000 lekë të vjetra. Këto para, sipas tyre, nuk mjaftojnë për ilaçet që ata kanë nevojë. Ata kërkojnë që shteti dhe shoqëria t'i ndihmojë sado pak të ketë mundësi. Si do kafën? Të mesme me pak kafe. Dashuria, si kanë qenë këto 23 vite martesë? Të vështira, pa mirëpasje që s'kemi. Pa punë jemi. Po, si ka qenë kjo martesë për ty? Kemi kaluar mirë. Po të kaluar në Aslanit, e ke pas problem? Ja. Ja. Aslan, ti qëfar pete kë dashuria kërë more për bashkëshorte? Dashurin e ngroft. Dhe ajo qëfar pate këtë? Dashurin e ngroft, pate dhe ajo ke unë.